Tani do t'ju prezantoj makinën Super Cat të markës Rovra. Makina është me 10.000 xhiro për minutë, do 3 orë karikim, ban 2 orë punë, ka 2 kasa për ndryshimin e ngjyrës, është me kariku statik. Tek pjesa dorës është mjaft praktike, leva me kërcitje, 4 hapje. Thikat TLC të markës Rovra është 0.1 mm tek pjesa e dhëmzave, pra mjaft e imët. Aksesor shtesë ka numrat me kapse metalike, dy ndërmjetësat nga 1 te 4. Karikusin e vet origjinal. Vajin, kaçavite për ndryshimin e kasave dhe fuqen e pastrimit. Makina markës Rovra vjen me çmimin 165.000 lekë të vjetra. Është një makinë profesionale e cila bën dallimin tek pjesa e berberit. Nxitoni për ta porositur, e gjeni në Berberalb, më besoni që nuk do zhgënjeni teksa merrni këtë makinë.